shekuish. Për trenet, Bartës Individ, grupe shoqata kulturore pjesëmarrëse në Sofrën Dardane, kanë treguar se ky është festivali më i madh për të gjitha trevat shqiptare dhe diaspora. Një duart rokitje për të gjitha grupet e ansamblet. Festivali mbyll sot siparin e edicionit të 17 që përkonte me ditëlindjen e 20 të Kosovës së Lirë. Do të vinë tani Djem Teklinës, Halit Gushi dhe Fatmir Berisha. No.